Nëse ne në Shqipëri njohim vetëm një baklava turke, mund të themi të kundërtën për në Turqi. Në mënyrën tradicionale, gatuhen baklava të llojeve të ndryshme dhe ne do ta shohim se si realizohen ato. Tani ndodhemi në Punishtën ku realizohen baklavat e ndryshme turke. Në fakt ne do të zbulojmë se pse janë të veçanta dhe se si realizohen ato hap pas hapi. Pse është ndryshe baklavaja që gatuhet në Turqi në mënyrë tradicionale nga ajo baklavaja që ne njohim në vendin tonë dhe e gatuhem me raste festash. Bashkë mua është Usta Dogani, i cili do ta tregoj këtë procedurë hap pas hapi. Përshëndetje. Përse baklavaja turke është e veçantë nga baklavaja që ne njohim në vendin tonë? Në përgjithësi në mbar botën është e veçantë sesa aty ku prodhohet. Edhe baklava si historik daton në të shkuarën e largët historisë turke në zonën Gaziantep. Dhe është e veçantë nga mbar botën. Në Shqipëri ka disa njerëz të cilët e gatuajnë këtë, gjithashtu dhe unë. E veçanta e baklavat që prodhojmë është sepse miellin nuk e marrim nga vende të afërt të Shqipërisë apo nga Shqipëria, por e marrim direkt nga vendi ku baklavaja gatuhet. Gjithashtu, nishestja është po përsëri nga i njëjti vend në Turqi. Përse i përket brumit, është një brum i cili shkrihet më një herë në gojë, sepse edhe vetë miedhi dhe nishestja është veçantë vetëm për këtë lloj prodhimi. Tani do fillojmë të realizojmë baklavan. Po, sigurisht, tani do fillojmë gatimin e baklavas. Çfarë duhet? Tu i kemi bër petat gati? Petat i kemi bër gati. Dhe i vendosim nishestën sipër çdo pete. Me sa peta bëhet zakonisht? Ndryshon përsa i përket se sa madhe është tepsia që kujtë vendosni petët, mund vendosin një sasi prej 12 petësh. Kjo është hapi parë i cili bëhet përsa i përket gatimit, pra vendosja petëve dhe në mes një shestën. Tani realizojmë hapjen e petëve. Duhet që ta bëjmë me shpejtësi dhe jo ta bëjmë avash hapjen e petëve, për arsye të tharjes, mos tharjes të saj. Se në qofë se nuk e hap me njëherë, ose thajt, ose ngjitet. Ku kërë ngjitet të me dedimës? Kjo është hapi i parë përse i përket hapjeve të petës. Nga ajo çfarë kam parë unë, ti po përdor një mënyrë totalisht ndryshe dhe të veçantë. Kjo marrja e petëve një nga një. Çdo petë ka një veçantë që duhet të jetë shumë e hollë. Sa më hollë që jetë ajo, është më mirë dhe më shijshme është baklavaja, gjithashtu edhe ne e shkrijmë përse i përket ngrënjes. Hapi i parë përse i përket hapjeve të petëve, mbaroj. Po. Do me jemi të përfundim. Dhe vazhdojmë përse i të njëjtën procedurë. Unë ja bakjem, biraz fazla bastërdimizde ja pëshirë. Qovë se duhet të bëjmë, duhet të bëjmë me kujdes, sepse nuk duhet të peshojmë bitë, që mos në gjithet peta me petën. Pra ndaj kemi vendosë në shesin mes petëve që ato mos ngjiten. Shumë interesante. Vazhdojmë përse i ta kemi nën kontrol punimin e baklavas. Përsëri peshojmë sa më shumë edhe drejt cepave të çdo lloj pete që bëhet, për arsye sepse mos mesin asnjë anë pa u hapur. Por ta bërë të njëtrajtshme hapjen e tyre.
biraz daha büyük olur. Tani ayo që bëj është ndryshimi petve nga njëra anë tek tjetra, pra i ndryshoj kahen petve, si e si që ato të hapen një trashme të hapen një loj. Pra ndryshoj duke përdorur oklain, e ndryshoj hapsirën e petve gjithashtu dhe vendosin e tyre. Tani në çfarë procesi jemi usta? Tani jam në hapin e dytë të hapjes petëve dhe avash avash do kaloj tek hapi i tretë. Dhe avashan komru të hapë e njërë të gjërë. Hapi i tretë është përsëri të njëjtën hap do bëj pra përsej për këtë hapjes petëve, por më duhet që të bëj më të holla si që janë. Si që thashtë në dhe në fillim, duhet të jenë petat shumë të holla që dalë baklavaje sa më mirë. Sa më holë tjetë peta, është më mirë dhe baklavaje. Jam duke ardhë tek hapi fundit, përse për këtë hapi të petës. Pra hapja e pare e petëve është hapja e fillestare, si që thamë, vendosja një qesës brënda shdo pete, që mos në gjitën. Hapi i dytë ishte hapja sa më mirë e petëve në fillim kretë. Hapi i tretë ishte ndryshimi i gjithë petve, kaut petve dhe hapja tyre një trajshme në çdo anë. Ky është procesi që realizojnë edhe në Turqi, gratë turke, anvisat? Në ambjente shpirake, përdoret një mënyrë më e ndryshme. Tani këto petët janë të mbaruara. A, që lexohet poshtë, e kuptova. Kjo do të thotë që peta është aq e transparente, aq e hapur sa që lexohet, mund të lexohet edhe poshtë çfarë ne kemi. E kjo është mënyra që shihet se sa është e holë peta. Si do të bëni shoh? Vendosa dy shtresa për të parë nëse lexohet, pra lexohet me dy shtresat e petëve. Duke dashur e holë. Sepse e thamë që duhet të jetë e holë, sa më e holë. Normalisht do ha. Kjo është procedura e fundit për sa i përket hapjes së petës. Pastaj pas hapjes së petës mund të kalojmë tek mënyra se si e kalojmë në baklava pra. Proceset të cilat ne do t'i shikojmë një nga një dhe hap pas hapi. Duhet që të përkushtohet mirë bërja e baklavas sepse ndodh parë përsëri për këtë hapjes së petës, por edhe siç thash në fillim, nuk duhet asnjë pjesë e petës që të thahet. Se po u tha atëherë nuk vlen. Tani? Shinda, baklavaja për gjësë. Tani do kalujem të këprodhimi baklavas. A, tani e kemi prejtë në dy pjesë të barabarta. Atëherë marë anat e përsej për këtë petve. Po? I pres anat që dali në mënyrë drejtë këndëshe. Përse, si pas tepsis që do përdorim. Ato nuk i përdorim. Ato nuk përdorim të cepat, po? Tani e kemi mbaruar dhe kemi procesin e mbushjes. Kalojnë në tavolin tjetër. Kalojnë në procesin tjetër përse për këtë hap të prodhimit baklavas dhe do kaloj këtu për të marë masën. Kemi ndryshuar edhe mjetet e punës. Gjithashtu marë një oklaji më të hollë. Po. Tani do filloj prodhimi një prej modeleve të shumë të baklavas në Turqi. Mërë para, përse bëjmë këtë një rokole, pasi hedhim dhe stikat brënda, dhe lëmë në të loj modeli, pra e lëmë rokole. Dhe pastaj, marim tavën, tepsi. Dhe të vendosim në tek tepsia. E prisim deri atje ku ne na duhet që të ketë masën e tepsis. Tani do të vendosim si që është vetë për masa tepsis. Po? I njëjtën gjë do e bëjë dhe me të tjerat. I more masat e disa duhet të heqës.
Bëjmë të njëjtën procedurë për të gjitha. Procedurë bëjmë për çdo petë me anë të okllajis. Të gjitha i bëj, domethënë tek e tek petat, duke mbushur me fistik. Duke i mbledhur në mënyrë rrokolle. Po të ndihmoj? Përse përdoret fëstëku dhe jo arës, siç ne jemi mësuar të shojmë baklavat? Përdorimi i stikave është më natyral dhe më i shijshëm për sa i përket të ushqyerjes të baklavas, pra konsumimit të baklavas, sesa është arra që është tradicionale për sa i përket gatimeve. Por arra është më e rëndë për stomakun, ajo që është një veçori e gatimeve të këtij lloji, kësaj lloji baklave, është pasja një shëndeti sa më të mirë. Po. Atë që mundohem që të arritë, më thënë, sepse po shihni dy lloj stikash, një që e kam shtypur më të trash dhe një që por kemi edhe këto. Kokër. Është për arsye të konsumimit të jetë më i shijshëm dhe më i mirë për gjatë ngrënjes. Që mos të pra mos të mund të ham edhe kështu mund të konsumoj. Një ndër gjërat që është e mirë për sa i përket trupit është stika. Gjithashtu edhe sportistët e përdorin këtë lloj ushqimi, sa është i mirë. Domethënë ka. Domethënë dhe ju energjinë e merrni nga fëstëku. Vazhdojmë me të njëjtën procedurë për në të gjitha petat, derisa të mbushim tepsinë. Ne do vazhdojmë deri në mbarimin e plot. Ne realizuam tani dhe të fundit e mbushëm tepsinë. Heshim pjesën e ansorëve. Kjo pjesa e përgatitjes për sa i përket tepsisë, vetëm tani bëj prerjen. Prerja bëhet që në këtë moment, përpara pjekjes. Po. Gjithmonë në gatimet e baklavas duhet të jetë sa më holl peta dhe duhet bëhet sa më shpejt, sepse po nuk që e shpejt përgatitje gatimi, ajo thahet peta dhe nuk del ashtu siç duhet. Sidomos kur bëjmë fjalë për gatime të tilla siç janë me stika. Tani pasi i kemi prerë, i kemi mbushur të gjithë tepsinë, është momenti që t'i hedhim vajin sipër. Jo vaj, gjalp. Gjalp. Tani. Okej. Nuk hidhet me garushte, por do të hidhet me një gjë e cila është përtan më mirë avash avash me një furçë që është e mirë që të hidhet, domethënë, që të bëhet ndarja në formë shiu, pra në formë të shpëndar. Nuk duhet i hedhim shumë yndyrë gjallë. E bëjmë gati baklavan për ta futur në furrë. Për sa minuta na pishet? Çerekore. Kemi lënë baklavan për të pjekur, ndërkohë tani çfarë baklavaj do të realizosh? Normal baklavan. Atëherë do vazhdojmë në një pjesë tjetër të bërjes baklavan, që është baklavaja tradicionale e turke. Po. Dhe e gjitha që do bëhet me stika. Me stika. Tani kemi tepsim zjarri. Atëherë më përpara na duhet që të me gjalp të shkrir. Me gjalp, pra me klyn. Ktu i ke bërë petët gati. Gati. Na duhet që të marrim vetëm një pjesë dhe ta vendosim tek tepsia që dali sa më saktë. Pjesa e poshtme, pastaj vendosim me rallë këto janë të gjitha vogla. Sopat që ne na ka ngelur nga baklavaja e kaluar? Jo, janë peta të reja këto. Janë peta të reja. Ato pjesë nuk përdoren më. Po. Janë pjesë që ndahen vetëm për këtë lloj baklavaje, që është baklavaja tradicionale turke që dimë gjithë. Deri sa të shtrojmë gjysmën e petëve që kemi bërë,
nuk shtrojmë dot asnjë stik, po pastaj do fillojmë të shtrojmë stikat brenda tepsisë. Vazhdojmë dhe hedhim përsëri pak gjalp. Edhe në këtë rast do përdorim të dyja llojet e fëstëngëve, atë që është e dërmuar dhe atë që është në formë pluhuri. Po, e njëjta gjë do bëhet. Do t'i hedhim më përpara stikat që janë më të imta. Po. Brenda shtresave, pastaj do i hedhim atë që është më e trashë. Dhe do t'i hedhim 500 deri 600 gram fëstik brenda baklavas. Në tekrar bu shekilde. Përsëri bëjmë mbydhjen e... A ka një emër kjo baklava? Baklava emër, baklava fëstek. Baklava fëstek. Emërtimi më i mirë është emërtimi baklava me... Fëstek. Me stika. Me stika. Aynı şekilde çok az kaldı. Kam bëjt vetëm pak përsa i përket gatimit, përgatitjes baklavas. Fırında da şerifine yüzlüğümüzü atacağız. O. Dhe do t'i hedhim dhe këtë shtres të petve. Po, brenda kemi të fundit. E ke mbaruar shumë shpejt. Shumë bitte bu. Kjo mbar, kjo pjesë mbaroi, pra baklavaja. Është bërë. Heshim anësorët. Tani do të marrim anësorët. Po. Tani marrim shtresën e fundit që duhet hedhim brenda e ato ishin shtresat pra të parë dhe të mesme. Tash është shtresa e fundit që është shtresa e sipër me e petve. Tashmë nuk janë në formë tre këndshë apo drejt këndshë, por janë thjesht sa tepsia pak a shumë. Edhe na duhet për çdo petë t'i hedhim nga pak gjalp. Tani mbaroj. A, bëjmë në këtë mënyrë për të larguar anësorët. Bëjmë mbydhjen e baklavas. Tani do... Bëjmë prerjen. Prerjen. Ke zgjedhur një mënyrë për ta prerë më të vogël duket, apo jo deri tani? Në... Do jetë në kuadrate? Në faktikisht, kallëpët janë të vegjël, nuk janë si në Shqipëri që janë të mëdhenj, ato janë të vegjël, dhe pritën në mënyrë sa më të voglët që t'jenë sa më të ngrëndshme. Tani? Tani do t'i hedhim për sëri si për, si që bëm procedurën përse për këtë baklavës tjetër, do i hedhim si për gjarpin e shkrirë. Nuk duhet jetë shumë i nxehtë. Në ndryshim me baklavën tjetër, ne këtë shpërndarje e bëjmë me garushde, nuk e bëjmë me anë të furqës. Është një baklavë tradicionale dhe i hidhet më shumë vaj për sipër. Tani bëhet ndarja përfundimtare e kallëpeve. Në kuadratet të vegjël. Në kuadratet vegjël. Tani është gatshme baklavaja për të hedhur në furrë. Kjo është 35 minuta duhet të rrijë në furrë, kjo lloj baklavaje. Tani do bëjmë një model tjetër të një tipi baklavaje. Po? Me sultan. Që quhet sultan baklava. Sultan baklava. Në një shikilde. Përsëri të njëjtën mënyrë. Përsëri stika. Ajni shikim që e njëjta gjë përsa i përket përgatitjeve pra me stika. Unë u shikilde. Në mënyrë rokole e përsëri e bëjmë. Unë jaftëktan sërë e kej kesyru. Pas bërjes rokole e presim në dy pjesë.
bunu bu şekilde yapması. Sepse duke duhet ta vendosim një herë me shpejtësi. Për arsye stika brenda e than brumin. Pra kafci i tharse. Prandaj duhet i bëjmë sa më shpejt që të jetë mundur. I hedhim sipër. Tani i hedhim për sipër të pashtypur, pra stikat të pashtypura. Për të lënë një modelim. Me sultan dorë më fëstëk. Kjo është quhet baklav e baklav sultan. Në mënyrë kemi bërë edhe gati për ta futur në pjekje. Shohim baklavën si shikojmë. Tani jemi duke i hedhur shërbetin. Është pjesa e fundit e përgatitjes baklavas. Si kemi realizuar shërbetin? Shërbetin ose japtik? Shekerde herhangi bir kırgos olan kullanmıyorum, sadece limon kullanıyorum. Vetëm përdori limon, edhe 1 litër ujë. Tani po marrim baklavan tjetër. Bu da baklavamız. Sa e bukur që duket. Baklavaja tjetër, modeli tjetër që bëm, që është baklavaja tradicionale, siç e dimë dhe ne. Inë bunë shikerdë siç e kujtoj. Përsëri i hedhim shërbetin përsipër. Çok güzel. Shumë e bukur. Tani, pasi hedhim shërbetin, vetëm pas një ore bëhet e gatshme për t'u ngrënë. Duhet patjetër që të hidhet i nxehtë shërbeti? Edhe çekerdë si çakolloja të baklavada. Edhe baklavaja edhe shërbeti duhet të jetë i nxehtë. Dhe kemi të fundit. Kjo është baklavaja që bëm me stika, që është një baklava tradicionale e zonës Gaziantep. Edhe kësaj i hedhim. Sadece fıstık da daha önce de şey yapar. Edhe kësaj i hedhim sheqerin përsipër, pra shërbetin, të cilin kemi përgatitur. Kaq ishte, mbaruan. Mund të na thuash veçoritë dhe veçantitë të treja baklavave, si qëndron e vërtetë arrestuar të treja, si emërtohen përveç kësaj që tham sultan. Kjo quhet baklavaja me emrin sultan. Po. Fıstık dolma po të. Kjo është një baklava në formë dolmave që ne e quam. Çok isim var. Kjo është baklavaja që baklava, dihet tradicionale. Kjo nuk është me arra, por është e përbërë vetëm nga stikat. Sa ka jetë gjatësin, për sa kohë na rron baklavaja aty? Brenda një dite ose dy ditëve duhet që të konsumohet, por mund të rri edhe një javë nëse është në kushtet e ftohta. Por jo, si që tam, jo në kushtet frigoriferike. Këto baklava turke mund të konsumohen gjatë gjithë periudhës, edhe në verë. Përse janë të veçanta këto baklava? Me shënë se vetëm një emërtuam në fakt, ishte kjo që sultan baklava quaj, apo jo? Kjo duket edhe si dolma, duket si gjethe rrushi, jo vetëm si baklava. Duket shumë interesante. Prandaj quhet e tillë, domethënë se quhet model dolma. Po. Baklava özelliği. Baklava, baklava. Baklava. A kurse e veçanta e baklavës është ajo që është tradicionale, që ka më shumë brenda ka më shumë peta, por ka më pak mbushje. Është edhe gjithashtu edhe vaji është më i është i hedhur më shumë. Ku duhet ta mbajmë? Sa herë mund ta konsumojmë për shembull në ditë? Se duken shumë të shishme. Unë e thash pak më parë duket si një mëkat i ëmbël. Nuk do e këshilloja që ta merrni gjithë tepsinë me vete, sepse gjithë tepsia mund mbarohet brenda nate. Edhe veçanta tjetër është sepse edhe ato që kanë probleme me diabetin, në qoftë se e konsumojnë këtë, nuk kanë një ngritje. Diabetit. Jo baklav, po vetëm me këtë, jo këtë tip. Personalisht janë të vetmet baklava që më shikoj të shëndetshme, që mund të konsumohen gjithkohës. Në shtëpi në çfarë kushtesh duhet i mbajmë? Të freskëta, në frigorifer?
oda sıcaklığında olduğu zaman. Do ishte e mirë që të mbahen në temperaturën të ambientit dhe jo të futen në frigorifer. Mund të shoqërohet ndoshta me akullore, ndoshta me ndonjë pije tjetër. Do normale çoft ta më kem mbaruar. Dhe përdorimi i baklavas me akullore është një kombinim shumë i mirë. Po, i bëhet më shkëlqyeshme. Ustad Doran, mos më ngjelesh gjë tjetër veçse të të falenderoj për të gjitha këto sekrete që na mësove rreth baklavave turke dhe ne pam në mënyrë shumë direkte se si realizohet dhe pse baklavaja turke është e veçantë dhe shumë interesante. Faleminderit. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisionin Në Shtëpinë Tonë. Përshëndetje, unë jam Albani nga njëjtë emision. Për të regjistruar në kanalin e YouTube të Top Channel, ju duhet të klikoni këtu. Gjithashtu për të ndjekur të gjitha videot më të klikuara nga emisioni ynë, por edhe nga Top Channel, duhet të klikoni këtu.